Jemi në pjesën e dytë e emisionit dhe tash është koha që të shohim se si do jem për shikimet e mutit për këtë javë, po ashtu edhe në detën në vazhdim. Siç do të thonë, sot e kemi mendimin, mendim me ngjisë. Me ngjisë ju. Si je? Mirë, mirë, jos, mirë. Mirë pak e një matë e shpak me mjegull këtë mëngjes, sidomos në këtë pjesën e rrofshit Kosovës, do të të edhe në aeroport të poshë pak ma herë, dhe në 50 metra, do të të është dukshmën i reduktume, a temperaturat kanë zbrit në disa dhe në 2 gradë Celsius, kështë do të të koqa freskë sëtë. Më gjithë të po jam blesta dhe mbënoam jetë e dita po është me djelë. Edhe përse prej Prishtina kërë u njësa atje edhe është djelë, do të të. Abo? Po vetëm një këtu në pashë e ndë mjegula. Po në gjatë ditës me siguri që mandej shpërndohet mjegula dhe temperaturat po pritet pak me sen ma të nolta gjatë ditës sëtë, me pak a shumë sikur ditën e shtunë dhe ditën e shtunë kemi pas temperaturat e nolta dhe 17 gradë Celsius kanë arrita ditë 17-18 në duke të në pjesë duke a gjinit dykun dhe për duke më ndërlidh me këtë slajdin e parë të tëtë ditën e shtunë një video nuk për di son për mundet më ndalu është rrethi i halës që është një rreth për rreth djelet që është shfaqa dit arritë me kopa është fenomen optik që është i zakon që më do tëtë kur shtrien vrancinat nalta. O me ndi me ku pe din që këto u kanë me ndollë këto duku një. A i banja shë? Paka shumë mbos të vrancina e mund është me ditë që mundet të me ndollë mu parasit kjo rreth i halos që thuet, që quet, zakonisht shfaqet është si një lajmëtor. Është kërrejtë i gjëllet. Vashë, s'ka thondri. Do të të është një folklor përduarët si në Evropën përndimore, do të të si një lajmëtor i ndryshimit mutit. Të ladit me të vërtet pa të ndryshimit mutit. Se pas ditë më ndaj pa të treshuna në Prishtinë, edhe ditën e nesëm, do të të ditën e djelë më ndaj ka pas treshuna ko maskuhe. Kështu që paka shumë kërë e poshë këtë rreth, e dita që ato parashikime që kanë që mundet me posë të rejshën atë shiut... Janë cakta. Janë cakta. Se në hupa në shikime. Me që do të shikus kush ko... Një video shumë e bukull. Kush ko mundësi ka her me këshur pak qëllën mundet me po këtu farë fenomenit. A, është e dukshme. Po, pa tjetër. Do të qysh Aristoteli në ato shkrimet e tina e ka përmen para 2000 vjetëve. Nuk i kemi lezu. Ose Aristoteli o merë me gjithë shka do të të... I gjithashëm. I gjithashëm, po edhe këto fenomene optike i ka spiku. Do të të... Kjo që shkryuat, do të të kurirë, zakonisht është shpërndarja e dritës, si kur ilberit në një formën, do të të prej thymjes dritës në pika të shiut, kjo ndodhë në copat okullis, do të të këto vrancinat jënë tepër në altë, dikun 6.000 metra në altësi, edhe atje jënë si grimësat okullit, edhe shkokuj ato grimësat që shpërndarjë me ndaj do të tamana e efekti prizmës që e shpërndon dritën ato gjatësit valore, më ndaj i shpërndon në paka shumë e ka një thuhet e ka një rezë për 22 shkollë në këtë kupullën qjellore, edhe paka shumë i ka këto në gjyrat pak si të ilberit. Ju e të fëqeshme, po ju e të fëqeshme si ilberit për shumë, po i ka pak më atleta, se do të tamana e zbërthan dritën. Edhe kryot, zakonisht, do tëtë, vrancinat të nota, kur kalujnë, kjo mundet më po dhe notën, do tëtë, edhe në hangë ka herë mundet më po, se ka herë këm po në përjetë social, dhe thujnë, qka u bo, qa u dika do një rrëth, dhe thujnë, farkia me, të jati qa për ju, të normal është kjo. Postimet e mi stash, për bashkë. E rollë. Oke, këtu këtë do të të lidhën me meteorologi, do të të fenomene optike që... Ndo vrancina pak ma tullëta që janë mesatare, mundet më shfaqë edhe rreth i koronës, është pak një rreth pak ma i ngusht rreth djelët të sehonës. Aska po sa më tjetër, a? Jo, të të... Shka që nga lidhët me koronën është? Jo, koronën e ka nga pas qëtën si kunor, me dhe me si kunor rreth djelët të sehonës që kryuat, se... Para pandemisë ka që në shpiku në aja fjallë të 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 të
Ok, vjes, po kalujem tashti të slojdi i ashëm, të flasim pak për shkurtin edhe për dimnin, e javën e kalume e komentum që do tëtë në Prishtin ka qenë shkurti i dytë ma ngrëth, po për na del edhe nivel vendit tashti që do tëtë e kemi pas shkurtin e dytë. Kosova. Në Kosovë do tëtë, mas vitit 2016 që ka pas 6 gradë Celsius matinale temperaturat, këtëherë kemi pas për 5.3. Vlerë me përmen edhe në vitin 2014 që ka qenë pak ma shkurti ma ngrët për 4.7 gradë Celsius, mirë po përshjet prej gati 10 vitet e fundit edhe nivel vendit shkurtet ma të ngrët i kemi këtë për 2013-2014 do tëtë tre shkurtet ma të ngrët i kemi pas këtu 10 vitet e fundit që do tëtë po vrejë taj farë trendi ngrojës globali shumë të madhe. Së të soj për këtë të mujë shkurtit, të mujë dimnor, për vrejt pak ma shumë. Shkujmë edhe të slajdi ashëm, të shkujmë të ashti stinën e dimnit. Stinën e dimnit dhe të të në të shënime për viteve të djeta, për dhe dimni majngrët. Edhe majngrët së vitin e kalum, edhe pëse bollë edhe vitin e kalum dhe të të ka qenë dimni shumë i but. Mirë po këtër për 3.2 gradë, se si usë në vetë vendit, për dhe që ka qenë edhe majngrët kë dimen. Vitin e kalum për radhitit vendin e tretë, dhe e son vendin e dytë është i vitit 2014. Edhe këtë përshojnë që do tëtë në këto 10 vitet e fundit, edhe sidom mas prej 2007 dimnat, shumica janë matë ngrët. Herën e fundit që kemi pasë një dimin pak matë fëtëft, është në 2017. Edhe për mduket me këtë fartrejnë dhe që shqim të e po, dimin e vishë përshkon të... Të shduk në një farë mënyre, atë dimnin që shduket me pas të amon, me treshën atë mëllot borës, temperatura te për tëllëta, po jo për mduket këto viteve, si do mas përshjet ma për 2020-ave, temperaturët këtë kanë qenë ma të nolëta, do tëtë edhe për 2 gradë Celsius, për vrejt edhe 3 ndër për i viteve të dhejta, gati 3 gradë Celsius është temperaturat jenë ma të nolëta për asoj kuë. Ta shumë këtë periud për i viteve të dhejta, dimni ma i ftoft është po del i vitit 1984-1985 me minus 3.4 gradë Celsius, mi për më përgjësi do tëtë trendi është ka ngruja, ta shtë shujmë për vitin ashtë në 2024-1995, s'ka për nasjel, edhepse po flitet që do tëtë vitit 2024 me sikuri ka me qenë edhe majnë gradë se 2023-ta, shkoku që ta shë... Për gjasin për dimin? Jo më përgjësi edhe për vitë në nivel global, vjus do tëtë e... që e shosat të premte do të të organizata Berkeley Earth, po parashet që do të të kohë gjasa me qenë edhe ma ngrët. Ta shumë, aja natërish po flasë nivel global, se në për rajonet dëshme mundet me qenë situata pak ma ndryshe, një përshushim të epo kuve të fundit, do të të dhe janari kemë ma ngrët edhe shkurti, me siguri edhe, ta shumë edhe marësi, me siguri prilje që e moje mundet me qenë edhe ma ngrët. Ok, po kalujmë të ashtë për këtë javë të shuim pak situatën. Në këtë javë e kemë një farmuti pak këgjatë në të shushëm, edhe i këmë ndohë kështu me etapa dhe të të fillimisht e kemi një bërthom presionit ullët që po vjem pri zonave verjure, edhe që kom e pru pak një ftufje në fillim të javës. Masa pak majrore ma të ftofta pi verjut që kom i pru, edhe me siguri që kom e rëzgu temperaturat, ma ndëje kemi një presion të nalë që përbohat gati për mes dhejot që ndurë, që mundet me depërtu më pjesën e dy tjavës, ma ndëje edhe nga rajoni ynë, që me siguri rrit pak temperaturat. E në fund e kemi ma ndëje edhe për Atlantikut verjor, një tjetër ciklon, një tjetër shtjel cikloniki që po vjena, ajo ndoshta mundet ka fundi javës, ose tek në fillim tjavës ashme ma ndëje me ardhë, ndoshta mundet me pru pak masën, pak ma të fest aerurë. Shkojmë ma detajisht të ashtishojmë temperaturat për këtë javë që shikemi. Do të ditë nësët me thashre që dherë në 16-17 gradë që si usë me siguri shkojnë edhe sët temperaturat. Mirë po orëve të pas ditës po pritët mundësi me pas treshuna. Dhe me siguri ndështë a pjesë a duka gjinit, peja e a pjesë ndështë a mundët me pas ndo një rëbesh shiu, ndështë a me bubullim mundët me pas në diqka. Se arrua me cekët shtunën pat edhe bubullima në do pjesë të vendet, që besa edhe ditën e gjeshme, dikun ka duka gjinje ka pos. Shumë stabile. Se do të ka qenë pak një atmosferi jo stabile, ta më nëjë rrethë që e kalëzua, i paralajmëran këtu e gjona. E për ditën e nesën revjus, për pritët një ndryshim i motit
total, do të temperaturat po zbresin edhe din 9 gradë, që besën do modele e jakë edhe din 6-7 gradë, se cikus kështë kështë një ramje drastike temperatura po pritet edhe treshën atë shiut priorët mëngjezit me siguri kemi me pas, që bënë një gati kërë një emision mëngjezit që mundet me qërmuat të pak me shi. Na po ndukë të jemi si pinguina, e dhe ndaj të ftoftit, edhe ndaj shiut, edhe kejtë stin shumë në rezistent. Për borës të përbesoj në ashtu që mundet më rarë, se temperaturat me zazende janë pak të nalta, oke, visë më maduar me siguri që kam me pas rejshet borës, ndoshta mundet pak me rritë atë nivellin e atë shtresën e dëburës e poshë dhe në përpostime në Facebook që në krasim për shaman me do rezortet skimit në Bosnje, Brezovica kishë ma shumë burë këtë tërë sësa për shaman ma në pjesë ma në centruar e trajone. E për ditës mërkur ma ndhe vjosë për pritët që pa ma e ato fushat e versionit rritur me kalu mbi rajone edhe me siguri që i rrisin për ne i shpërndojmë vrancinat, ka me pos do të thotë ma shumë intervale me djelë kemi pos, mirë për me nxezët do t'jen tëftofte edhe me siguri edhe me ngrica temperaturat për zbresin edhe dhe minus 2 gradë si sus të mërkurën edhe tajten mundet mërmet tullta dhe minus 1 gradë si sus. Temperaturat shkojnë mbesën pak tullta ndoshta dhe 10 gradë Celsius mërkurën, tajte në mundën pak me hyp deri në 15 gradë Celsius. Atë premë të mandej prapë është një rritje temperaturat dhe 16 gradë Celsius. Mirë po të premë të prapë eksiston mundësia ndoshta me pas aty këtë në një rrigë lokale shiu. A për vikend, për momentin jenë, për momentin për parashiet një matë pak ma stabil spokë në ditën e shtunë, dhe në 17 gradë Celsius temperaturat. Mirë po mandej dita e djelë mundet temperaturat mujnë më në vetë endet pak nalta, për mundësit janë që me posë ndoshta treshuna, që metet më këshyrë tashë në parashikime tashme, ditëve tashme, që po qysh po qartësuat situata, ka me posë ma shumë gjosa për treshuna, për mundet me mërë më të më stabil. Mirë po jo varshme me sigurime prapë që sjellë më të jo stabil, një ramja temperaturave pak në është edhe nër vlera mësatare, edhe për pritëm prapë mundësime se një përtejshme. Së dhe të më nështë kjo një matë tipik për mujën e prilit. Dhe të të indryshushem, sa këmë e pas intervallin me djelë, sa temperaturat nalta, sa zbresin temperaturat. Dhe të më nështë një periudh e motit ndryshushem që për pritët, edhe natërishë më starëj me përmenë, me të 20 janis stina pranverës, të mënë, me nëra 4 të mëngjezit. 20 janis të një mars. Ja, 20 mars e kemi që. 20 mars, nëra 4 e 6 të mëngjezit, po filloj ke stina pranverës, dhe të tasë në mike. Që i bje me 21? Ja, 20 të mënë. A më thu me 20 në 4 të mëngjezit? Po, 20 mars, 4 të mëngjezit, ja, të mënë. Se për një ishë në Amerikë, për i kemi 9 mars. Se atje ura pak pa mrofa që është. Po me 20 mars dhe tëtë në 4 të mëngjezit e kemë stinën e pranverës, e kemë muatin të mënë me djelë mirë për temperaturat, për shqitë që kemi tullëta, dhe tëtë nështaj si jemë bashkë pranverurë, me këshyre në atë aspekt, po se me ngrica orë të mëngjezit janë. Mirë për dëgja ditës kom e posë ma shumë intervalli me djelë, që vlen me përmenë për ditën e nesëme që edhe erë në atë kanë me fry për i veriut, kështu që për me nesë pak kome qënë në muhëti pak ma i fëtëft. Se sa për shumë dhe sëtë, që sëtë dhe në 16 gradë nesër për dy fështë të përmenë. Edhe sëtë më nxezë këpëto? Po më nxezë i po që thashtë mje gullë që në dilë, pak enda është mirë. Mirë për gjatë ditës është janë temperaturat e nalëta. Mirë për nesër dhe të është një ndëshim drastik i muhëtit. Po, përbësoj që më mandejmë pjesën e dytë temperaturat prapi morën atë huvin pranverurë edhe i kemë temperaturat e nalta. Po, shkujmë pak të trendet stinore, të shkujmë për mujën prill, që është para po dhe të temperaturat, në basë modelëve ma të fundit për i shërbimit për ndryshimin klimatike Kopernikus, dhe thotë prilli për duket që ka me pas një, ta ma një farpater në normale, për stinën pranverore, pej Atlantikut, në stop kanë me ardhë ciklone ku ma skuë, që me siguri sielin më të ndryshushëm, që po shijet edhe të treshënat, që kome pas pak ma shumë treshëna për Evropës përndimore, qëndore dhe pjesë trajonit tunë, që të thotë me siguri periuda me treshënat që ju të kemë me pas, temperaturat
temperaturat tash në rajonin ton me sigurisht janë pak kanë mësen pak më të nota, se do të thotë kur vijnë këto ciklonet na sillin më shumë të nxehtësi për Afrikën e Veriut me zëdhëut, kështu që prillin me siguri temperaturat kanë më pas pak më të nota, do të thotë sikur këto ditë që kemi të marsit me temperatura pak më të nota, edhe në prill patjetër që temperaturat tash me natyrisht të shkuën prill edhe prisin temperatura më të nota deri edhe mbi 20 gradë Celsius. Do 25 në të dorosë, të aman ditë veruare. Mirë po, për të rëndë... Në Europë apo vetëm vendin tonë? Jo, edhe të rajoni ynë për mëlej. Aha, okay. Se natërisht në Evropë e kemi sponin atje, temperaturët janë gjithë punë matë nalë të ajo pjesë. Me sigurin në shamunet me mrilën ajë 30 gradë se sus. E matë vjatë që e patëm të regoj që shumë shpejt Mexico City ka me mbetë pa ujë, me qizë se ka mungesë shumë po, të reshjeve edhe i shkrizë për ujtë pishëm. E jove në kalume dhe të të dhe ka pas, dhe të të në këtë jove të porat morsit dhe jenë ishin registru temperatura prej 26.5 gradë se sus në Meksikë. Saks nuk jam nuk e di saksë shku po do thot janë te temperaturat nota po në Meksiko është me Meksiko është në hemisferë veriore sa për hemisfera jugore është tu e ka lukë tash atë fazën pri verës në vjesht edhe atje ishin temperatura 24.5 gradë Celsius në Argentinë që janë regjistru ajo është pak normale do thot sikur në shtatori tepër i ngrohtë tepër i nxehtë me çan vendin tonë po atje do thot Meksika në hemisferë vejore pak anomalike ajo temperatura tepër të nalta. Okej, po vazhdojmë për muajin maj, të shohim tash edhe muajin maj po parashihet do të thotë që më pas ndoshta me vazhdu do të thotë këto trendet ciklonet me orë për Atlantikut, vetëm nëse mund të rrezia të muajin maj më shku. Okej. Temperaturat ndoshta mundet me qenë pak më të ulta gjatë muajit mbi kontinentin evropian. Me siguri këto shtjella ciklonike kanë me dëpërtu ma shumë bi kontinent edhe mund me sjell pak të masa ma të fresa aerore për Atlantikut edhe si nështë atë temperaturat të brejsin të edikun mirë po përshjet të Iberia pak ma e kushe atje ato izotermet që me siguri atje na i valen zëtësi se heshme mundet me fillu natërish që mundet mandej me ardhë në pjesë të mëzdejo të lindor da shta mundet edhe në bivendin thonë në ku ma skuën dhe me na i valen zësis me na përfshi edhe që me sigurit keme pas temperatura pak ma të nolta po më përgjësi po duket maj pak ma i fres dhe të tjo temperatura e kësën të nolta asfaj për këtë të reshënave nuk po shfasin te për sinjale mirë po duket që mundet me qenë pak ma të rishëna me posë gjatë majtë ose spokte në rrëth vlera mesatare edhe përshujem për stinën e verës të është të shujem verë jo s'ka përna fret e vera përduket stina jam favorite vera përduket që kome qënë me nëzitë jo si në basë ty në trendeve që të logaritëm për shumë organizata dhe jove në kalume që pon për qendrës europiane për ashkimi a fatmesme do të thotë janë dy organizata që po parashikojnë që mundet me qenë vera tepër më e nxehtë këtë herë, se sa vitin e kaluar për shembull. Edhe po shihet që valët nxehtësisë do të thotë mbi pjesën më të madhe të mëzejve kanë mushtri, po edhe në vend që po lënë me dyshu se mundet me qenë tepër e nxehtë, këto anomalitë të treshura me ngjyrë të verdhë që po na kanë dhënë mungesë treshura në bazinën e mëzejve, se do të thotë më të majë qëndrushë mundet me posë qatë vjerës, do të të ma shumë interval, ma shumë djelë me posë, edhe ma ndaj mundet me posë ma shumë edhe në valë nëzëtsisë, që dhe temperaturat me qenë pak ma të nalëte, do të gjatë kësaj vjerës. Me këqyrë kështu hëllë, në është atë qëshuar me gushtin mundet me qenë ma shumë, me dëpërtimet valë nëzëtsisë, dherë sa korriku në është mundet me posë edhe në ku ma skurë në është anaj periullë me treshuna, po në përgjësi do të në basë dy parashikime, në basë dy trendeve, po pritet vera me qenë bajke e nëzitë. Okej, pse jo, qatë punë e ka. Po veç ju edhe ekstrem e nëzitë, ju se në shkatërën këjtë më ndaj. Jo, e së në shkatërën këjtë. Muj me metë pa ujtë më ndaj vjeshtë dimën. Që me një mendimin ekstrem, me tutë. Këtu kënë këtë gjusë, do të të shumë dhe masë e është kja javë te për turbulente e ndryshushme. Dinamike, që po thullë, e shumë masë e të mendimi për muatin që shumë ndrujnë. Qësh kanë me qenë për në shikime, nëse kanë me ndrujnë. Por, nësë ndryshonë në qka. Me dem falim dhe në shumë. Falim dhe në shumë. Për këtë këtë informata dhe detaje që si zakonisht i silë në fillim t'javës.
shikuesesh tek gjithsesi. Faleminderit.